Ne kemi shpenzuar shumë energji në ndeshën e kaluar, Çekia është një ekip shumë fizikisht shumë mirë, ka një tranzicion shumë të shpejtë, ishte një ndeshje e vështirë, do jetë edhe kjo një ndeshje e vështirë, por në grupin në cilin ne bëjmë pjesë mund të ndodhë çdo gjë, merret secila ndeshje njëra pas tjetrës dhe nuk e dim akoma ende me cilët lojtar do të luajmë. Kemi pasur një udhtim të vështirë nga Praga në Tbilisi, na janë dashur rreth 4 orë për të mbërritur, kemi arritur vonë në darkë dhe më pas do të kemi një stërvitje pas konferencës, kështu që nesër na bie të marrim një vendim, kemi lojtarë të cilëve u besojmë 100% për t'i futur në fushë. Nesër duhet të marrim pikë duke qenë se bëhet e vështirë për ta arritur objektivin dhe ne duhet të jetojmë me këtë realitet. E dim që nëse ne nesër marrim një rezultat negativ, kjo gjë nuk na shërben për ta arritur këtë objektiv që ne kemi dhe na shërben vetëm fitoria edhe marrja e 3 pikëve. Sigurisht kemi një lloj mini avantazhi të vogël duke qenë se në nëntor ne ndeshjet i luajmë mbyllen grupet, le të themi, ndeshjet e grupit për në shtëpi, kemi ndeshje në shtëpi, por është shumë e rëndësishme që ne të kemi të japim 100% qendron nesër dhe të marrim rezultat pozitiv. Ata janë shumë të fortë, por edhe ne jemi një ekip i fortë.